Fatura e blerjes së energjisë elektrike në tregun e huaj është rritur në muajin tetor, pas mbylljes së procedurës për të gjithë muajin, ku ke shpenzoi 34 milion euro, tashmë janë shpenzuar edhe 4 milion euro të tjera. Blerjet janë bërë gjatë ditëve të fundit ku çmimi rezulton dy herë më i ulët se në ditën e parë të tetorit. Bashkë me blerjet në muajt paraardhës, fatura që vendi ynë ka paguar për rrymë gjatë këtij viti, deri më tani mbërrin 334 milion euro. Nga ana tjetër, situata me prodhimin vendas duket e mirë, edhe pse rreshjet e ditëve të fundit nuk kanë rritur nivelet aktuale në hecet e drinit. Kesh raporton se prurjet në Komën e Fierës janë 60 dhe 65 metër kub në sekond, ndërsa rezervën aktuale energjetike po e ruan për muajt e ftohtë të dimrit, kur nevojat për konsum do të rriten. Ndërkohë për rritjen e prodhimit pritet të vihen në funksion në fund të këtij viti edhe dy tecet lundruese në Vlorë që do të garantojnë furnizimin për rreth 200.000 abonentë.